Qerdhja e fëmijëve rinia ka shënuar 1 prillin ditën e gënjeshtrës siç njihet për ndryshe kjo ditë në popull. Fëmijët e grupmoshave të ndryshme të maskuar me maska nga më të ndryshmet kanë defiluar brenda hapësirave të qerdheve, ku janë arktuar në kopshtet e qerdhes nën përkujdesjen e edukatoreve të tyre. Fëmijët janë shprehur jashtëzakonisht të kënaqur me organizimin e këtyre aktiviteteve për të shënuar 1 prillin ditën e gënjeshtrës. Jena veshur me maska, si princes për pëvë. Jom vesh. Si kush je veshti? Si Robin Hood. Si polici. Edhe ke je knashti jashtë me shokët? Po. Qfar keni bo? Kena lozur. Drejtoresha e qerdhes rinia Ramije Dauti theksoj se këto aktivitete janë organizuar gjatë ditës së sotme në të gjitha objektet e qerdhes rinia në Tetov, ku janë realizuar në bashkëpunim me edukatoret dhe prindrit e fëmijeve. E bëjmë këtë të gjithë që t'i njoftojmë fëmijët me datën e 1 prillit, si të gjitha aktivitetet që i bëjmë, do me thonë, me rastet e ndryshme. Edukatoret i udheqin fëmijët dhe caktojnë datën e 1 prillit. Do me thonë, i mësojmë fëmijët si duhet një ditë të jenë të maskuar dhe të reguluar ashtu si mendojnë ato të je. Për ndryshe 1 prilli dhe festat e tjera në qerdhen rinia tani më shënohen tradicionalisht me aktivitetet nga më të ndryshmet.